nuk duhet harrojmë edhe luftën brenda llojit, janë rreth pak. Dhe lufta brenda llojit, brenda krimit të organizuar është më e hekër dhe më e fortë se sa ajo që mund diskutojmë apo të flasim ne me njëri tjetrin. Një, ajo që mund ta marrun nga ana profesionale, shumë raste, shumë herë që ku nuk më merrte mend jam punë, thjesht nga lufta brenda llojit të krimit të organizuar, merr informacione që ishin të paimagjinueshme deri në atë moment, është ti marrësh.